Gjithçka filloi me një koll të fortë dhe rufe. Rufa i kaloi dhe kolla i mbeti. Përshtynte mbi shami dhe pastaj e rasta atë në xhep. I thosha të shkonte të vizitohej, por ai bënte një gest me dorë. I urrente mjekët dhe spitalet. Me sa dija unë, e vetmja herë që baba kishte qenë tek mjeku, ishte kur kishte marrë malarje në Indi. Pastaj dy javë më vonë e gjeta duke nxjerr gëlbaza me gjak. Sa kohë ka kjo? E pyeta. Çfar ka për dark? Mu përgjigjej. Do të të çoj tek mjeku. Megjithse ishte menaxher te stacioni benzinës, pronari nuk i kishte ofruar sigurime shëndetësore dhe baba nga pakujdesia nuk kishte këmbgulur. Kështu që e çova në spitalin publik në San Jose. Atje na priti një mjek i zbet me sy të fryrë. Ky duket më i ri dhe më i sëmurë se unë, mërmëriti baba. Mjeku na çoi të bënim një grafi të kraharorit. Pastaj infermiera na thiri brenda dhe na dha një formular për ta mbushur. Çoi këtë tek recepcioni, tha ai duke zgaravitur shpejt diçka. Çfarë është kjo? Është një rekomandim. Për ku? Në klinikë pulmonare. Po për çfarë është fjala? Më hodhi një vështrim të shpejt, ngriti syzet dhe vazhdoj të zhgaraviste. Ka një njoll në mushkrin e djathtë, dua që ata ta kontrollojnë. Një njoll? Thash papritur dhe dhoma u bë shumë e vogël. Kancer? Pyeti baba me njanës. Ka mundësi, gjithsesi dyshim është. Mund të na thuash diçka më shumë? Jo, duhet bërë një skaner dhe pastaj duhet të shkonin tek mjeku i mushkrive. Më dha rekomandimin. Ti the që baba pi duhan, apo jo? Po. Ai tundi kokën i menduar. Atë natë prita sa e zuri gjumi babën, pastaj palosa një guvert edhe përdora si qilim për të lutur. U përkula deri sa koka më preku tokën dhe recitova ca vargje gjysmë të harruara nga Kurani. Vargje që mullahu na detyron të ti mësonin përmendesh në Kabul. Dhe u luta për mëshirën në një zoti që nuk e dija a ekzistonte në të vërtet. Në atë qast, e kisha zili mullahun, kisha zili besimin dhe sigurin e ti. Kaluan dy javë dhe nuk telefonoj askush. Pastaj mora unë dhe më thanë se e kishin humbur rekomandimin. E kisha dorzuar vallë. Më thanë se do të më telefononin pas tri javësh. Bëra namin dhe tri javët u përcaktuan në një për të bërë skanerin dhe dy të tjera për të takuar doktorin. Vizita me pulmonologun Dr. Schneider po shkonte mirë. Deri sa baba e pyeti se nga ishte. Ai tha se ishte nga Rusia. Baba e humbi fare. Na falni doktor, ju lutem, i thash duke tërhequr babën më njan. Doktor Schneider buzqeshi dhe u smbraps me stetoskopin ende në duar. Bab, e kam lexuar biografin e Doktor Schneiderit tek dhoma e pritjes. Ka lindur në Michigan, është Amerikan më tepër, nga sa do t'jemi ndonjëherë Amerikan unë dhe ti. Nuk dua t'ja di ku ka lindur, është rusa dhe pik, tha baba duke shtrëmbëruar fytyrën, si të ishte kjo një fjale pist. Prindrit e ti janë rus, gjyshërit e ti janë rus. Betohen për shpirtin e mama sate se do t'ja thyej kraun, po provoj të më prek. Prindrit e Dr. Schneider janë arratisur, nuk e kupton? Janë arratisur. Por baba, ai nuk dëgjonte. Ndonjëherë mendoj se vetmja gjë që donte pas gruas së tij të vdekur ishte Afganistani, vendi i tij i vdekur. Sa nuk u lëriva nga zhgënjimi, por në vend të kësaj pshërëtiva dhe u ktheva nga Dr. Schneider. Më thani doktor, nuk kemi ç'bëjmë. Pulmonologu tjetër, Dr. Armani, ishte iranian dhe baba e miratoi. Dr. Armani, një burr gojëmbël me mustaqe dhe pak i thinjur, na tha se kishte parë rezultatin e skanerit dhe do të dëshironte të kryente një procedurë që quhej bronkoskopi,
për të marrë një copës nga masa dyshimt në mushkri për patologji. Na e caktoj për javën tjetër. E falenderova dhe ndimova babën të dilnim nga zyra, duke menduar se si do ta kaloja gjithë javën, duke menduar për atë fjalën e re, mas, dhe për tjetërn edhe më të frikshme, të dyshimt. Do të doja që Soraya të ishte aty me mua. Siç doli më vonë, ashtu si djalli, kanceri kishte shumë emra. Ai i babës quhej mikrokarcinoma, i avancuar, i paoperueshëm. Baba pyeti doktor Armanin për një prognozë. Mjeku kafshoi buzën dhe përdori fjalën rënd. Ka kimioterapi sigurisht, tha ai, por do të ishte veç paliative. Çfarë do të thotë kjo? Doktori psherotiu. Do të thotë se nuk e ndryshon fundin, vetëm e shtyn atë. Kjo është përgjigje e qartë, doktor. Faleminderit për këtë. Por kimioterapia nuk është për mua. Kishte të njëjtën shprehje vendosmërie si atë ditë kur kishte hedhur mbi skrivaninë e zonjës Dobbins tallonat e ushqimit. Por bab, mos më kundërshton në publik, Amir, asnjëherë. Cili mendon se je? Shiu që pati përmendur general Taheri atë ditë tek tregu i pleshtave, erdhi ca javë me vonesë. Por kur dolëm nga studioja e doktorit, komsorët po stërkaleshin nga makina që kalonin aty afër. Baba ndezi një cigare, piu gjithë rrugës deri tek makina, edhe gjatë rrugës për në shtëpi. Ndërsa po futja Chelsin tek dera jashtë me i thash: "Pse nuk e provon një herë kimioterapinë, bab?" Ai futi Chelsat në xhep, më tërhoqi brenda ndërtesës dhe dorën me cigare ma drejtoi në krahror. Mjaft, kështu kam vendosur. Po pse nuk mendon për mua, bab? Çdo të bëhet me mua? I thash dhe po më mbusheshin syt me lot. Një vështrim neverie përshkoi fytyrën e lagur nga shiu. Ishte po ai vështrim që më drejtonte dhe atëherë kur isha fëmijë dhe rrëzohesha. Vrisja gjunjët dhe qaja. E qara kishte sjell atë vështrim atëherë. E qara po e sillte këtë vështrim edhe tani. Ti je 21 vjeç, Amir, je bër burr. Ti hapi kojën u menduar për një çast dhe mbylli përsëri. Mbi neshi u binte si i marr. Ti po më pyet se çdo të bëhet me ty? Gjithë këto vite nuk kam bërë gjë tjetër veç të të mësoj që kurrë të mos ma bëje këtë pyetje. Hapi derën dhe u kthye nga unë. Edhe diçka tjetër. Nuk dua ta marr vesh njëri. Qartë? Nuk kam nevojë për keqardhjen e njerëzve. Pastaj u zhduk në korridorin e errët. Dhe në fund të ditës piu cigare njërën pas tjetrës para televizorit. Nuk e dija se kë donte të sfidonte. Mua, doktorin apo vetë Zotin, tek i cili s'kishte besuar kurr. Për një farë kohë, as kanceri nuk arriti ta largonte babën nga tregu i pleshtave. Të shtunave kërkonin nëpër gazeta vende ku shiteshin sende të përdorura. Baba ngiste makinën, unë udhëhiqja dhe hapnim tezgën tonë të dielave. Me llampa, xhupas, kish me zinxhir të prishur, baba përshëndetej me të njohurin e tij nga dheu i largët. Dhe unë hahesha me blerësit për 1 apo 2 dollar. Sikur kjo ende të kishte rëndësi. Sikur dita kur do ta humbisja ti mat, nuk ishte duke ofruar në mënyrë të pashmangshme. Ndonjëherë, general Taheri dhe gruaja e tij kalonin andej nga ne. Generali diplomat si gjithmonë më përshëndeste me një buzëqeshje dhe një shtrëngim duarsh. Por në sjelljen e Taherit ndjej një rezervim i panjohur më parë për mua. Kjo sjellje e re thyej vetëm nga buzëqeshjet vjedhacake dhe vështrimet admiruese që nuk ngurronte të më dhuronte, sa herë vëmendja të shoqit fluturonte gjetiu. Hera e parë që dëgjoja babën të rënkonte nga dhëmbja në banjë. Hera e parë që pash gjak në jastekun e tij. Në më shumë se 3 vjet punë në benzinat, baba nuk ishte munguar asnjëherë për shkak të ndonjë sëmundjeje.
hera e parë dhe për këtë. Në kohën e Halloweenit atij viti, baba ishte aq i lodhur atë pasdite të shtunë, sa që ndenjë pranë timonit, e ndërsa unë bëja pazar për rangullanët. Nga fundi nëntorit, a i ndjej këputur që në mëngjes. Nga fundi vitit, kur slida të shfaqin në oborët e shtëpive të mbuluara me borë artificiale, baba qëndroj në shtëpi dhe unë me makinën time, i bia ga dishullit kryq e tërthor. Her pas here tek tregu i pleshtave, ndodhte që të njohurit nga Afganistani bënin komente rreth rënjes në peshë të babës. Në fillim këto ishin në formë komplimenti, disa madi i kërkonin sekretin e dietës së tij. Por kërkesat dhe komplimentet e reshtën kur rënja në peshë u bë e pandalshme. Kur kilet humnin e humnin pa pushim. Kur faqet ju futën brenda dhe mollzat u tretën. Dhe syt u thelluan në gropat e tyre. Pastaj një të diel pas dite, fill pas viti 3, baba po i shiste një abazhur një filipinasi tërdëng. Ndërkohë unë kërkoja tek Volkswagen një kuvert për t'ja mbuluar këmbët, kur dëgjova një zë të alarmuar. Hej, djalosh, ky burr ka nevojë për ndihmë. U ktheva dhe e gjeta babën për tokë me duar dhe këmbët që i dridheshin. Ndihmë, ndihmë, bërtita dhe vrapova drejt babës. A i pushkumzonte. Mjekra ishte mbuluar nga jark të bardha. Syt i kishin shkuar prapa dhe bebzat nuk i dukeshin fare. Njerëzit po mblidheshin përreth nesh. Dëgjova dikë të thoshte atak epilepsie. E dikush tjetër bërtiste thërisnin një urgjencën. Dëgjoja njerëz të vraponin, qielli u errësua. E ndërsa rreth nesh u mblodh një turm kureshtare. Pështyma babës u bë e kuqe. A i po kafshon të gjuhën. Rash në gjuhën pran ti, ja mora dorën dhe i thash. Jam këtu, bab, jam këtu, do të shërohesh, jam këtu. Si kur ta arria t'ja letsoja konvulsionet, dëshiroja ta linin babën të qetë. Ndjeva që mu lagën gjunjët. Fshik za urinës së babës ishte zbrazur. Shi, bab, Gjan, jam këtu, djali jyt është këtu me ty. Mjeku me mjekër të bardhë dhe krejtësisht tullac më tërhoqi jashtë dhomës. Dua të tregoj filmat e skanerit të babit tuaj, thaj. I vendosi filmat mbi një tabel të ndriçuar dhe më tregoj me majën e lapsit tumorin. Ashtu si që a tregon polici fotot e rastësishme të kriminelit familjarve të viktimës. Në ata filma truri babës më ngjante me një arë gjigante e mbushur me formacione gri sa një top tenisi. Si që shikon kanceri ka lëshuar metastaza, thaj. Duhet të marrë steroide për zvogluar ëntjen e trurit si dhe barnat të tjera kunder epilepsis. Gjithashtu, këshilloj të bëj edhe reze palative. E di çdo të thot kjo? I thash që po. Tashmë isha bërë ekspert në çështje kanceri. Mirë atëhere. Kontrolloj biberin. Më duhet të shkoj, por më njofton nëse ke ndonjë pyetje. E kalova natën në një karrike pranë shtratit të babës. Mëngjesin tjetër, dhoma e pritjes në fund të korridorit ishte dinga me afgan. Kasapi dhe New Yorku, një inxhinier që kishte punuar me babën tek jetimoria e tij. Sfilonin me radh pranë shtratit dhe përshëndetnin, duke u përkulur me respekt. E duke uruar shërim të shpejt. Nga mesdita erdhi general Taheri me gruan e tij. Soraja u vinte nga pas. Ne u pam në sy dhe pastaj e shkëputëm vështrimin në të njëjtën kohë. Si jemi, ku im? E pyeti generali. Duke a marë dorën babës. Baba i tregoj me kokë serumin që ishte në kraun e ti, busqesh i let. Nuk duhet të ishit munduar, të gjithë ju. Nuk është mundim. As një loj mundimi. A ke nevoj për ndë një gjë, qëfar do qoftë, më thuaj, si të isha vëlla ytë. Më kujtua diçka që më pati thë njëherë baba për pashtunët.
ne ndoshta jemi kokëfor dhe tepër krenar, por në rast nevoje më beso, nuk do të kishe dashur askënd afër teje më shumë se një pashtun. Baba tundi kokën bjestak. Ardhja juaj më çeli syt. Generali busqeshi dhe shtrëngoi dorën e babës. Po ti si ja, Mirxhan, ke nevojë për ndonjë gjë? Mënyra si po më vështronte dhe dashamirësia në sytë e tij. Jo, faleminderit general sahib. Unë, një lëmsh më mblodh në gryk dhe sytë më rëmbushën. Ndola nxitim thi nga dhoma. Qava në korridor pranë ekranit të ndriçuar ku një natë më parë kisha parë fytyrën e vrasësit. Dera babës u hap dhe Soraya u shfaq në korridor. Erdhi pranë meje. Kishte veshur një bluzë gri dhe xhinse. Flokët i kishte lëshuar. Sa të doja të gjeja ngushëllim në krahët e saj. Më vjen shumë keq, Amir. Të gjithë e kuptonim që diçka nuk shkonte, por nuk na shkonte mendja te kjo. Fshiva syt me mëng. Ai nuk donte që ta merrte vesh njëri. Ke nevojë për ndonjë gjë? Jo. U përpoqa të busqeshja. Ajo vuri dorën e saj mbi timen. Ky ishte kontakti ynë i parë. Ja kapa. E çova në fytyrën time, mbi sytë e mi. I lëshova. Bën mirë të kthesh brenda, për ndryshe do të më gjej belaja me baban tënd. Ajo busqeshi dhe pohoi me kokë. Dua të shkoj. Dhe u kthye brenda. Soraya. Po. Më lumturove që erdhe. Është shumë e rëndësishme për mua. Babën e nxorën nga spitali 2 ditë më vonë. Ata sollën një specialist onkolog për radioterapi që t'ia mbushte mendjen babës, të pranonte të bënte rreze. Baba kundërshtoi. Ata u përpoqën të më bindnin që t'ia prishja mendjen timeti, por unë me një jamira të vështrim në fytyrën e babës. I falenderova, firmosa letrat dhe mora babën në Fordin tim. Atë natë, baba ishte shtrirë në divan i mbuluar me një kuvert. I solla çaj të nxehtë dhe bajame të pjekura. E mbështolla me krah për ta ngritur. Nuk qe e vështirë. Supet e tij ishin të brishta, si ato të një zogu. E mbulova me kuvert deri në kraharor, ku tashmë brinjët i ravizoheshin në lëkurën e hollë dhe të thatë. A ke nevojë për ndonjë gjë tjetër, bab? Jo, faleminderit. Ula pran ti. Atëherë do të të lutesha të bëje diçka për mua, nëse nuk je shumë i lodhur. Çfarë? Dua të shkosh. Dua ti kërkosh general Taherit dorën e së bijës. Buzët e thara të babës vizatuan një busqeshje, një njollë jeshile mbi një gjethet e zverdhur. A je i sigurt? Në jetën time nuk kam qenë kurrë më i sigurt se tani. E ke menduar mirë? Bab. Atëherë ma jep telefonin dhe bllokun tim të shënimeve. Tani? Po pse kur? Busqesha. E po mirë, i thash. I dhash telefonin dhe bllokun e vogël të zi, ku baba kishte zgaravitur gjithë numrat e miqve të tij afgan. Kërkoi numrin e Taherit. E formoj, vuri receptorin në vesh. Zemra po më bënte pirueta në kraharor. Jamila, Xhan. Kush ishte? Heshti. Jam shumë më mirë, faleminderit. Ma bësh shumë qefin që erdhët. Dëgjoj për pak kohë. Pohoj me kokë. Do ta mbaj mend këtë. A është general sahibi në shtëpi? Pra, heshtje. Faleminderit. Ktheu syt nga unë, për një arsye të pakuptueshme, më vinte për të qeshur apo për të bërtitur. Afrova pëllëmbën e dorës në gojë dhe e kafshova. Baba qeshi lehtë nën hund. General sahib. Po. Po, shumë mirë. Jeni shumë i sjellshëm. General sahib mora në telefon për të të njoftuar ty,
se nesër në mëngjes do t'ju bëj një vizitë. Është për mirë. Po, do t'a lëm në orën 11, është shumë mirë, do të shihemi. Mbylli telefonin. U pam në sy dhe më në fund ja krisëm gazit të dy. Baba lagu flokët dhe i krehu lartë. E ndimova të vishte një këmish akull të bardhë dhe i regulova kravatën. Vurare që midis jakës së këmishës dhe qafës së babës kishte një 5 cm largësi. Mendova për të gjitha bëshllëqe që do të linte pas humbja e ti dhe detyrova veten ta çoja mendjen gjetk. Ai nuk ishte ikur, ende jo. Dhe kjo ditë duhet të kishte vetëm mendime pozitive. Xhaketa kostumit kaf e atij që kishte veshur kur mora diplomën i sërollatej në përtrup. Kishte humbur aq shumë në peshë sa nuk e mbushte dot. Mudeshtja përvishja mëngët. Ula dhe alidha këpucët. Ta herët jetonin në një shtëpi një kaqe në një zonë rezidenciale të Fremontit, ku banonin shumë afgan. Shtëpia kishte dritare panoramike dhe një verandë të mbuluar ku kishin mbjell xhebera. Furgoni gri generalit ishte në parking. E ndimova babën të dilte nga makina dhe shkova përsëri në timon. Ai u përkul nga dritarja pasagjerit dhe më tha: "Rri në shtëpi, do të të marr pas një ore." "Mirë bab, pa çfat." Ai buzqeshi. U largova. Nga pasqyra makinës pash se si baba po çapite në rruginën e Taherëve për të kryer detyrën e tij të fundit si atë. I bia poshtë e lartë dhomës së ndenjes, ndërsa prisa telefonatën e babës. Ishte 15 hapa e gjatë, 10 hapa e gjysë me gjërë. Po si kur generali të thoshte jo, po si kur të morrente. Shkoja vazhdimisht në guzhin për të kontroluar orën. Telefoni ra pak para mesdite, ishte baba. "Po bab," generali pranoi birë. Pshërëtiva fort, ula, duart në dritheshin. "Pranoj?" "Po, por Soraja gjanë është lartë në dhomën e gjumit. Do që të flasë më parë me ty." "Mirë." Baba i tha diçka dikuj dhe u dëgjua një zhurmë me dy fisht, ndërsa i uli receptorin. "Amir," ishte zëri Sorajas. Baba i pranoj. "E di," po buzqeshja. "Jam kaq i lumtur sa nuk di ç'të them." "Edhe unë jam e lumtur, Amir. Unë nuk më besohet." Qesha. "E di." "Dëgjo, Amir, kam për të të treguar diçka. Diçka që duhet ta dish para se..." "Nuk dua ta di." "Dua ta dish. Nuk dua ta filloj me sekrete. Dhe do të doja të dëgjoje prej meje." "Nëse kjo të bën të ndihesh më mirë, atëherë ma trego, por nuk do të ndryshoj asgjë." Nga ana tjetër e telefonit pasoi një heshtje e gjatë. Kur jetoni në Virginia, u rëmbeva me një djalë afgan. Atëherë isha 18 vjeçë, rebele budallaqe. Dhe ai drogohej. Jetuam bashkë rreth një muaj. Ishim në gojën e të gjithë afganëve në Virginia. Pa darë sigurisht që na gjeti. U shfaq tek dera dhe më detyroi të kthesha në shtëpi. Isha bërë si histerike, shaja, bërtisja, i thosha që urreja. E me gjitha të u ktheva në shtëpi dhe... Ajo filloi të qante. "Më fal." Dëgjova që uli telefonin. "Më fal," përsëriti dhe njëherë. E kishte zërin e ngjirur. Kur u ktheva në shtëpi, mësova që mamaja kishte kaluar një hemoragji cerebrale nga ana djathtë e fytyrës, ishte paralizuar. Dhe u ndjeva shumë fajtore. Nuk e meritonte këtë. Pasi u ktheva, pa darë na transferoi në Kaliforni. "Po tani si ke marrëdhëniet me baban?" "Gjithmonë kemi pasur kontradikta, ende kemi. Por jam mirënjohëse që erdhi të më marr atë ditë. Besoj që vërtet më ka shpëtuar." "Po kjo që të tregova të bezdis?"
pak, i thash. Duhet të isha i sinqerë si që kishte qenë ajo me mua. Nuk mund të gënjia dhe t'i thosha se krenaria ime nuk ishte lënduar nga fakti që ajo kishte qenë me një burë. Kurse unë nuk isha qenë me ndonjë grua në shtratë. Më bezdiste një çik, por e kisha peshuar mirë në kokë gjatë javëve para se t'i kërkoja babës të shkonte në Kastegari. Dhe në fund, pyetja që kthej gjithmonë tek unë ishte kjo: si mundja unë, sidomos unë, të fajsoja dikë për të shkuarën e ti? A të bezdis ai sa të ndërrosh mendja, Amir? Jo, Soraya, as pak. Asgjë nga ato që thën nuk ndryshon asgjë. Dua që të martohemi. Ajo ja plasi të qarit sërish. E kisha zili. Sekreti i saj ishte në shesh i zbuluar. E kishte ballafaquar. Hapa gojën dhe për pak sa nuk i tregova se si e kisha tradhtuar Hasanin, si kisha gënjur, si e kisha dëbuar nga shtëpia dhe kisha shkatruar një miqësi 40 vjeçare mes babës dhe Aliut. Por nuk fola. Mendoja që Soraya Taheri ishte njëri më i mirë sa unë në shumë aspekte. Kurajoja ishte një ndër ato. Kur arritëm në shtëpinë e Taherit të nesër më në mbrëmje, ceremonia dhënjes së fjalës. Mu desh të parkoja Fordin nga ana tjetër e rrugës. Parkingu i tyre ishte i mbushur me makina. Kisha veshur një kostum blu, të cilin e kisha blerë një ditë më parë, pasi kisha sjell babën në shtëpi. E kontrollova kravatën tek pasqyra makinës. Duke shumë i pashëm, tha baba. Faleminderit, bab. Ti ai je mirë. A mund ta përballosh këtë mbrëmje? A mundem? Është dita më e lumtur e jetës ime, Amir. Tha ai duke buzëqeshur, por i lodhur. Nga ana tjetër e derës dëgjoheshin biseda të qeshura dhe muzikë lehtë afgane. I rar ziles. Një fytyrë u shfaq tek perdet e sallonit dhe pastaj u zhduk. Dikush e ndaloi muzikën. Kanun Taheri hapi derën. Selam aleikum, tha ajo teksa rrezëllinte. Vura re që i kishte bërë flokët permanent dhe kishte veshur një fustan të zi elegant deri te kyçet e këmbës. Nuk e hyr ende në shtëpi dhe unë që tani po çaj, Amir Xhan, tha ajo. Ja putha dorën ashtu siç më kishte instruktuar baba një natë më parë. Më në fund u shfaq Soraya. Ishte veshur me një fustan të mrekullueshëm tradicional nga Afganistani në gjurmë vere, me mëngë të gjata dhe qëndisur me arë. Dora e babës kapi timen dhe ma shtrëngoi fort. Kanun Taheri filloi të përlotej. Me ngadalë, Soraya afroi drejt nesh e pasur nga vajzat e reja të familjes. Ajo puthi dorën e babait tim. Më në fund ul pran meje me sytë përmbys. Duart rokitjet u shtuan. Sipas traditës, familja Sorajës duhet të organizonte ceremoninë e fejesës. Ceremonia ëmbëlsirave. Pastaj pasonte një periudhë fejese e cila zgjaste disa muaj, e mëtej dasma, e cila duhet të bëhej me paratë e babës. Të gjithë ishim të një mendje që Soraya dhe unë duhet të ishnim dorë nga shirini kori. Nuk ishte nevojshme të shpjegonin arsyen pse, pasi të gjithë e dinin. Baba nuk do të arrinte të jetonte disa muaj. E ndërsa vazhdonin përgatitjet e dasmës, unë dhe Soraya nuk dolëm asnjëherë vetëm, sepse kjo konsiderohej si e papërshtatshme për faktin se ende nuk ishim martuar. U që më duhet të kënaqesha me darkat e shtëpia të herve ku shkoja bashkë me babën. Në tryezën e bukës ulesha përballë Sorajës. Ëndërroja të rria me kokën mbështetur në gjoksin e saj, të ndjeja aromën e flokëve të saj, ta puthja, të bëja dashuri me të. Baba shpenzoi 35.000 dollar, pothuaj të gjitha kursimet e jetës së tij, për ceremoninë e dasmës. Ai mori me qira një sallë banketi afgane në Fremont,
për të cilën pronari që njihej me babën që në Kabul i bëri një ulje të ndjeshme çmimi. Baba pagoi për unazat binjake të martesës dhe për një unaz me diamant, të cilën e zgjodha unë. Ai më bleu një smoking me kostumin tradicional jeshil për ceremoninë e betimit. Mbaj mend shumë pak çaste nga përgatitjet e shfrenuara të natës së dasmës, të cilat fal Zotit u kryen në kujdesin e kanon Taherit dhe të mikeshave të saj. Mbaj mend çastin e Nikës son. Ishim ulur rreth rrezës, Soraja dhe unë të veshur me jeshile, ngjyra e islamit, por njëkohësisht edhe ngjyra pranverës dhe fillimeve të reja. Unë kisha veshur kostum, e ndërsa Soraja një fustan tyli me mëngë të gjata. Baba, General Taheri dhe disa nga xhaxhallarët e Sorajës ishim gjithashtu në tryezë. Soraja dhe unë rinim sy përmbys gjithë solemnitet dhe respekt. Shiheshin vetëm vjedhur azi me njëri tjetrin. Mullahu pyeti dëshmitarët dhe lexoi pjesë nga Kurani, tham betimet tona, firmosëm certifikatat. Një nga xhaxhallarët e Sorajës nga Virginia, Sharif Xhani, vëllai i Kanun Taherit, u ngrit në këmbë dhe qiroi fytin. Soraja më kishte thënë se ai kishte më shumë se 20 vjet që jetonte në Shtetet e Bashkuara. Punonte për shërbimin e emigrimit dhe të naturalizmit dhe kishte një grua amerikane. Gjithashtu, ai ishte poet. Ky burri i vogël me fytyrë si të zogut e me flok të fryr, lexoi një poem të gjatë që i dedikohej Sorajës, të cilën e kishte shkruar mbi një letër hoteli. Më kujtohet se kur ecnim drejt podiumit, tani me smoking tim dhe Soraja me një pari i veshur me tyl të bardhë, me duar tona të mbërthyra, baba çapitej pas meje, generali dhe gruaja e tij pas së bijës. Pas nesh, një procesion xhaxhallarësh, tezësh dhe kushërinjsh na ndiqte, ndërsa drejtoheshin për tek salla midis duartrokitjeve të të ftuarve dhe shkrepjeve të aparateve fotografike. Një nga kushërinjtë e Sorajës, djali i Sharif Xhanit, mbante mbi kokat tona një Kur'an, ndërsa përpiqeshim të zinim vend. Nga altoparlantët dëgjoj kënga dasmës, e njëjta këngë që ushtari rus këndonte në pikën kufitare në maj i parë, natën që unë dhe baba lam Kabulin. Mbaj mend që rria ulur mbi divan i cili aty mbi podium gjante si frëm mbretëror, dhe mbaja dorën e Sorajës në timen, ndërsa 300 fytyra na kishin ngulur vështrimin. I kam parasysh pjatat gjithë ngjyra nga çopan çebapi dhe orizi i egër me portokall. Baba ishte ulur midis nesh në divan dhe buzqeshte. Më kujtohen burrat bërë qull në djersë që kërcenin. Ata hidheshin, rrotulloheshin me shpejtësi, derisa pothuaj të gjithë u larguan nga rrethit të stërlodhur. Më kujtohet se sa shumë doja që Rahim Kani të ishte aty me ne. Dhe më kujtohet që pyesja veten nëse Hasani ishte martuar gjithashtu. Dhe nëse po, cilën fytyrë kishte parë në pasqyrë poshtë vellos, cilat duar të pikturuara me këna kishte mbajtur në duart e tij. Nga ora 2 e mëngjesit festa u zhvendos nga salla banketit tek apartamenti i babës. Edhe një herë u mbushën me çaj filxhanët dhe gëloi muzika, derisa fqinjë thirrën policinë. Gjithë jetën time kisha qenë i rrethuar nga meshkuj. Atë natë zbulova ëmbëlsinë e një femre. Ishte Soraja ajo që më propozoi të jetonim së bashku me babën. Mendova se mos dëshiroje të kishim shtëpinë tonë, i thash. Në kohën kur baba është kaq i sëmurë, më përgjigja jo. Sytë e saj më thoshin se kjo nuk do të ishte mënyra më e mirë për të filluar një martesë. E putha, faleminderit. Soraja u përkushtua krejtësisht për kujdesjes për timat, i përgatiste bukë të thekur dhe çaj në mëngjes, dhe ndihmonte të ngrihej nga shtrati. I jepte qetësues kundër dhëmbjes. Ja lante rrobat dhe çdo pasdite i lexonte shtyllzat ndërkombëtare të gazetës. I gatuante gjellën e tij të parapëlqyer, megjithse ai nuk hante më shumë se dy lugë, dhe çdo ditë nxirrte për një shëtitje të shkurtër rreth bllokut.
A i nuk mund të ngrije më nga shtrati. Soraya ndërron të pozicionin shdo orë në mënyrë që të mos i krijoheshin plagë në kuris. Një ditë u ktheva nga farmacia me pilulat e morfinës të babës. Ndërsa po mbyllja derën, kalim thi pash që Soraya po fshite diçka poshtë batanijës së babës. Hej, e pash, çfar po kurdisni ju të dy? Asgjë, tha Soraya duke buzqeshur. Gënjeshtare, çfar është kjo? Edhe pse kuptova sa po pash blokun e lëkurës. Përshkova me gish borduret e qëndisura me arë. Më kujtuan fishek zjarët natën që Rahim Kani madhuroj, natën e ditëlindjesime të 13. Flakërima që ndriçonin dhe shpërtheni në buqeta të kuqe, jeshile të verda. Nuk mund ta besoj që ti ditë të shkruash kështu, tha Soraya. Baba ngriti më vështirësi kokën nga esteku. Ja kërkova unë të ma lexonte. Shpresoj se nuk të vjen keq, Amir. Ja ktheva blokun Sorajës dhe dola nga dhoma. Baba nuk e duronte dot kur derdhja lot. Një muaj pas dasmës, Taherët, Sharifi me gruan e tij Suzi dhe disa nga tezet e Sorajës erdhën në apartamentin ton për darkë. Soraya përgatiti oriz të bardhë me spinaq dhe mish. Pas darkë të gjithë pim çaj e shil dhe luajtë me letra në grupe me nga katër veta. Soraya dhe unë luajtë me Sharifin dhe Suzin bitryezën e vogël pran divanit, ku baba rrinte e shtrirë në mbatanie. Pak para mesnate, baba në kërkoj të ndimonin të shkonte në shtratë. Soraya dhe unë ja kaluam duart rreth belit dhe i vum krahët të timbi supet tona. Pas i eshtrim në shtrat, a i tha Sorajës ta fik të dritën e abazhurit, na kërkoj të përkuleshim dhe na puthi të dyve. Do të vi të t'jap morfinën dhe një gotë ujë, baba, tha Soraya. Jo, sonte nuk kam dhëmbje. Mirë, ja rregulloj kuvertën, mbyllëm derën, dhe baba nuk u zgjua më kurrë. Nuk kishte më vënë në parkingun e xhamis. Në fushën e zhveshur me barë pas ndërtesës, veturat dhe furistradat parkuan në rreshtet të tem mbushur nga 3 nga 4. Seksioni i burrave në xhami ishte një dhomë e madhe katrore mbuluar me sigjade afgane dhe me dy shek të holl të vendosur në vija paralele. Burrat hynin brenda në rresht, linin këpucët jashtë dhe uleshin këmbëkryq mbi dy shek. Mullau reciton të syre nga Kurani me një mikrofon. Ula pran derës, vëndi ku, si pas zakonit, duhet të uleshin familjarët e të ndjerit. General Taheri ishte ullur pran meje. Nga dera hapur mund të shia vargun e makinave që vazhdonin të vinin dhe djelin që shndrinte në gjamat e tyre. Nga makina zbrisnin pasagjerët, burat e veshur me kostumet e erta, dhe gratë me fustanet të zeza e me kokët mbuluar nga ia bete bardha tradicionale. Ndërsa vargjet nga Kurani përhapeshin në dhomë, mendoja të ndodhin e vjetër të babës, kur ishte ndeshur me Ariun e zi në Bazan. Gjatë gjithë jetës së tij, baba ishte ndeshur me shumë arinj, kishte humbur gruan e tij të re, kishte rritur djalin e tij të vetëm, kishte lënë dhën e tij të shtrenjtë vatanin e tij. Varfëria, humbja dinjitetit. Në fund ishte shfaqur një ari që baba nuk e kishte mundur ta mundte. Por edhe atëherë kishte humbur sipas rregullave të veta të lojës. Pas çdo cikli lutjesh, grupet e njerëzve viheshin në radhë për të më ngushëlluar, para se të dilnin nga xhamia. U ashtrëngoja duart sipas zakonit. Shumë prej tyre nuk i njihja fare. U busqesha me mirësjellje duke falenderuar dhe dëgjoja çfarë më thoshin për babën. Teksa i dëgjoja, kuptova se cili isha unë dhe si isha unë. Ishte përcaktuar që më parë nga baba dhe nga vula që ai kishte lënë në jetët e njerëzve. Gjatë gjithë jetës sime kisha qenë djali babës, por tani ai nuk ishte më. Baba nuk mund të ma tregonte më rrugën. Duhet ta gjeja vetë. Ky mendim më terrorizoi. Më pas, tek parcela e vogël muslimane e Varrezave,
pash se si e ulën babën në grop. Mullau dhe një burr tjetër filluan të diskutonin me zjarr se cili do të ishte ajeti i duhur për të recituar buzëvarrit. Tani vizitorët e fundit kishin shprehur ngushëllimet e tyre dhe xhamia ishte zbrazur. Përveç mullau që po hiqte nga priza mikrofonin dhe po e mbështillte Kur'anin me një copë jeshile. Gëlltita lotë që më kishin kërcënuar gjithë ditën. Po shkoj të gjej Sorajën. Eca drejt seksionit të xhamisë të rezervuar për gratë. Soraja ishte tek shkallët së bashku me të ëmën e me një grup grash që më duket se i kisha parë në dasmë. I bëra shenjë. Ajo i tha diçka së ëmës dhe erdhi drejt meje. A ecim pak, Soraja? Po, më kapi për dore. Ecëm në heshtje përgjatë një rrugine që qarkoi nga një gardhi ulët. Ulëm në një stol dhe disa metra larg nesh, pam një çift plak që gjunjëzoheshin pranë një varri për të vendosur një tufë me luledele. Soraja, baba do të më mungoj shumë. Ajo vuri dorën mbi prerin tim. Pasaj arrija të shikoja se si makinat e fundit po drejtoheshin për nga bulevardi. Shumë shpejt, edhe ne duhet të largoheshim. E për herë të parë, baba do të ishte krejtësisht vetëm. Soraja më tërhoqi pas vetes dhe më në fund ju dorëzova lotëve. Me që nuk patëm një periudhë fejese atë që ka mësova për ta herët, e mësova pas martese. Mësova se një herë në muaj generali vuante nga një migren vërbuese që zgjaste rreth një javë. Kur i fillon të dhëmbja kokës, generali shkonte në dhomën e tij, mbyllte dritën dhe nuk të nxirrte kokë deri sa i largohej dhëmbja. Askush nuk lejon të hynte brënda, askush nuk lejoj të trokiste. Më në fund, a i të do dilte dhe një herë tjetër i veshur me kostumin gri. Pas vdekjes së babës, Soraja dhe unë morëm një shtëpi, një dhomë guzhinë në Fremont, vetëm disa bloqe larg shtëpisë së generalit. Prindrit e Sorajas na ble një koltuk lëkure, buj kafe dhe një komplet pjatash, si dhurat për shtëpinë e re. Generali më dhuroi mua dhe diçka tjetër, një makinë shkrimi akull të re të markës IBM. Shita furgonin Volkswagen të babës dhe gjermë sot e kësaj dite, nuk jam kthyer më kurrë në tregun e pleshtave. Çdo të premte shkoja tek varri babës dhe ndonjëherë gjeja një buqet me lule. E kuptoja që edhe Soraja kishte qenë atje. Soraja dhe unë njohim rutinën e përditshme dhe mrekullitë e vogla të jetës martesore. Ndanim së bashku furçën e dhëmbëve dhe çorapet. Ja kalonin njëri tjetrit gazetën e mëngjesit. Ajo flinte në anën e djathtë të shtratit. Unë para pëlqeja të majtën. Ajo pëlqente estekët e fryrë, unë të fortë. Ajo i hante dritrat e mëngjesit të thata dhe pastaj pinte qumësht. Atë verë unë pranova në Universitetin Shtetëror të San Joses për të diplomuar në fushën e gjuhës angleze. Për të siguruar bukën e përditshme, hyra në punë si roje në një magazin mobiljesh. Puna ishte të mërësisht e mërzitshme, por nga ana tjetër kishte një të mirë që e vlerësoja pa mas. Kur të gjithë largoheshin orën 6 të pasdites dhe hijet fillonin të zvarriteshin para grumbujve të divanëve të mbuluar me qese, unë nxjerrja libra dhe studioja. Pikërisht në atë zyrë të magazinës së mobiljeve ku kundërmonte Erpishe, fillova romanin tim të parë. Vitin që pasoi, edhe Soraja u regjistrua në San Jose për të mbaruar studimet me gjithë keqardhjen e të atit në mësuesi. E shija si s'mbrapse Soraja ndërsa fytyra i tendose. Pasi generali kërkon të falje të largohej për të takuar me disa shok, u përpoj që të zbuste Sorajen. A i do vetëm që t'jeni të sukseshëm, që të shesë mënd me vajzën e vetë avokate para miqve. Edhe një medalje tjetër për generalin, tha Soraja. Po flet marzira. Të sukseshëm, përsëriti gjithë mara Soraja. Të paktën, unë nuk jam si ai që rri gjithë ditën e ditës kur të tjerët luftojnë kundër shoravit dhe pret sa të qetësohen ujrat e të kap në një vend të rehatshëm e me pozitë në qeveri. Mësuesja mund të mos paguhet shumë, por është ajo që dua të bëj,
është pasioni im dhe me qira fjala është shumë mirë se tjetosh me lëmoshat e shtetit. Kala Jamila kafshoj gjuën, po të dë dëgjoj që flet kështu, s'ka për të të folur më kur për gjithë jetën. Mos u bëj merak, tha Soraya duke hedhur pecetën mbi pjat. Nuk do t'a lëndoj egon e ti të çmuar. Në verën e vitit 1988, rreth 6 muaj para se sovjetikët të tërhiqeshin nga Afganistani, mbarova romanin tim të parë, historinë e një marrëdhënieje babe-bir që zhvilloi në Kabul, e cila u shkrua kryesisht me makinën e shkrimit të generalit. Pata njoftuar me 10 agjenci dhe u befasova kur një ditë gushti, hapa kutinë e postës dhe gjeta një kërkesë nga një agjenci në New York për dëshkrimin e plot. Soraya e puthi dëshkrimin e mbështjell me kujdes dhe Jamila këmgulli ta kalonin poshtë Kuranit. Ajo më tha se do të bënte një nazër për mua, u betua se do të bënte kurban një dele dhe mishin do t'ua shpërndante të varfërve nëse libri im do të pranoje për botim. Një muaj më vonë, Martini më telefonoi dhe më tha se romani im do të botohej. Kur i thash Sorajës, ajo bërtiti nga gëzimi. E për ta festuar, ftuam prindrit e Sorajës për darkë atë natë. Ndihem shumë krenare për ty, tha ajo duke trokitur gotën me timen. Edhe babai do të kishte qenë shumë i lumtur. E di, i thash duke menduar për babën, duke dëshiruar që ai ta shijonte këtë çast bashkë me mua. Më vonë atë natë, pasi Soraya në zuri gjumi, vera e vinte gjithnjë në gjum. Dola në balkon dhe thitha ajrin e freskët të verës. Mendova për Rahimin dhe për shënimin e vogël zemërdhënës që më pati bërë, pasi shkrova tregimin tim të parë. Dhe mendova për Hasanin. Do një ditë, inshallah, ti do të bësh shkrimtar i madh, pati thënë ai një herë. Dhe njerëzit kudo në botë do të lexojnë historitë tua. Kishte kaq shumë mirësi në jetën time, kaq shumë lumturi. Dhe pyesja veten nëse meritoja. Romani doli nga shtypi në verën e vitit pasues, në 1989. Dhe për ta promovuar, botuesi më dërgoi në një turne në 5 qytete. U bëra paksa i famshëm në komunitetin afgan. Pikërisht në atë vit shoravët u tërhoqën përfundimisht nga Afganistani. Në fakt, lufta vazhdoi, këtë radhë ndërmjet vetë afganëve. Ai ishte viti kur mbaroi lufta e ftohtë, viti kur ra muri i Berlinit. Ishte viti i sheshit Tiananmen, midis gjithë këtyre kthesave, Afganistani u harrua. Dhe general Taheri, shpresat e të cilit u zgjuan me tërheqjen e sovjetikëve, ju kthye për kujdesjes për qostekun e tij.